Orçat qefi. Ama qefi. Jam i lundur që po bëj këtë emision me ty, se është një gallatë e madhe. Ashtu, ha? Mi më mirë për pritë, kur të vi... Alo, genzinele tije? Urderoni, kush në shqetëni? Shiko këtu. O, këndon. Urderoni. E, di si është punat? Më fali, thua ti ke nga truar numrit. Ke nga truar numrë, më zëtri. Se, do fillojnë, ha? Jo. E, po... Natën e mirë. Natën e mirë. Kalofsh i bukur, na, o këndon. Se, po, shaka, me për i dhe. Ti e burra që je. Po, në një e gjakun. Bravo. Dil ke zonë e të original. Bravo. Tiko. U bën një operacion i madh i policisë, vajza. O policia këtë periudhë... Jo operacion i madh, më i madh i operacione. Më i madh i ndër operacionet. Që edhe operacion i dimrit i 24-ës i mërë të keqen. Bravo! Në fakt, policia bërë i disa operacione. Bërë i hundën duket, a pandesitin të herë, se që bërë një të tretë tjera. Ngriti këto, që palat i ngriti lë. Por, operacioni që mua më ngili këshu, ja. Këtu e kam... Po qkeni moj të uruara, qkeni, qkeni? Ja, këtu më të sëmbon dhe kërës pisja me ty. Operacioni më i madhë që bëri policia, ishte ikonave, vajza. Ikonat! 1700 ikona shpëtua më në fund tatë. Kisha tonë... Ikën nga duart e keqëbërzve, bravo. Dhe shkua në duart e ligjit. Ky ligjit më përqio, ishte kështu, ligjit. Ligjit. Mirë po... Në doli që thoni ju, atë që thua ti, që ki operacion në, që kishtë i gjënë një fluck, pau, plasi. Sa puni? Plasi nga 1700 ikona, përfundua vetëm 610, të tirat një. Të ma një ma, u shduke në rrugës, i hëngën ikona si qokolata, i ishtin letrën e varakut dhe janë. Brëmë, dhe në fund fare, që ta kuptosht ti, vetën 3 ishin ikona, tjera ishin të rrasë e zezë. Nga 1700 në 3 nuk është diferenca e madhe, kështu që mund të... Këto janë dëme kolaterale. Ndigje pak, ndigje. Unë mund të kemë bërë shumë gjëra. Por e zora nga bataku i fyërjeve, nga refugjat, dhe shqitës ikona është për vjetëra, në kone së një vëtë. Operacioni më i madh antitrafik në këtë fush i zhvilluar në gjithë të vite, batërdije, rënimi, shkatërimi të trashëgimi son kulturore. Është rënqese të shikosh se si janë shkullur muret e kishave dhe të kesh këtu dëshmi nga këto shkullje. U shkatrua dhe karteli ikonave në Shqipëri. Bravo. Ore, se e më kujton të një gjithë mua kërë flisja, se shmë kujton këto ikona, për... Pra ndaj mori pjesë vetë në aksion a i, që rapta i... A i mori pjesë që të regonte që është shumë interesuar, është kujdesur dhe në fund të këti operacioni shumë të nëzirë. Dhe në detaje. Dhe në detaje, dhe në thelbë. Bravo. Kus ishte kjo, si kjo zemi? Zoti Rama. Kus? Zoti Rama. Pa njema Zoti Rama që kërë bërë ushtrini, thuj e lajnë Rama. Forti ndërruar, shkikisia ti kryministri Shqipëris, Zoti Edi Rama. Ikë në ikonat, se thaj, e gjeta në Francë duke u marrë me trektin e ikonave, po... Ku se thama? Nana, pra, nuk e të gjove ti? Kur? Kjo pun dilka me shpirtin duke, nuk dhe ndryshe, në vetë me shpirtin. Hu? Për te i kësaj, bajza, më thënë, Zoti Didi dhe Zoti Tahiri, konkretisht ju të dyja këshu jeni pakzuar tashmë, këtjona Tahiri, kja... Kjara. Jo me lë. Jo Kjara. Kjara. Mu t'i fris një bedrije, po... Ore kadrije mu t'a qoni vazhje, po Kjara nuk bëzja. Jo, Kjara. Kjara. Pra Zoti Didi dhe Zoti Tahiri. Operacionet e policis janë. Ka operacionet e policis që i shikojnë me sy, prishin palate, rrëthën kazino me shirita, etjere. Po ka dhe operacionet të tjera... Që janë më delikat. Janë më fine. Janë për të ngritur... Janë për të ngritur... Për të ngritur morali. Ngritur shpirtin. Nuk kuptohen ashtu në sytë parë. Ja, timi konkret. Lazaratin. Ke parti policin Lazarat? Nuk dua të flasë për një ikon të papushtushme. Zdo ka la e botës ka rënë, madje dhe Troja u pushtua, Lazarati ka ngelur shëmbur. Fili si Troja. Po ja mërë djallë, ja se kjo është këndrështrimi t'i ka buar. Edhe ju të tjeve, dhe këtyre të këtyre këtyre. Për nuk është aksion i policis, aji që me ndoni ju që duhet t'yn shkëllu dyer, t'kapi njënës t'arestoj, të prishi kanal. Jo mërë, jo, jo! E bani mëndë filmit dimëri fundit, lëviz një grase për në numërojnë. Pa.
Kupton ashtu gjermanë që vishin që vishin gratë nga 4-5 triko për t'ia çuar dhe mbajmë. Bravo, çu bravo. Mbajmë, mbajmë. Edhe njëra. Në portobor me 4-5 palë çorape dhe harroi të vishte. Po mirë, më një llogari nuk bën këto që pasi vesh 4-5 palë çorape duhet ta kesh numrin e këmbës kputën 62 se nuk ta zëm më. Si veshni ato kputë 37? Dolën me shapka mali, çfarë çarketi? Me shapka me gisht. Dobora deri këtu me shapka me gisht. Ke bukur. Pra, në Lazarat, e dini thjesht perceptimi e policisë për aksionin. Do t'i lënë, ta mbjellin, ta kultivojnë, të kujtojnë ato se ne... Vjen shitja e ashashit, aty... tak rrëthot fshati. Aty do t'i hedhim... Rrëthot fshati. Aty do t'i hedhim laku në fyt. Jo, rrëthot fshati pse? Me arsye në vetme që mos të dalin tregtarët jashtë. Se janë ca tregtarë bdollën që duan ta tregtojnë të njëjtë. Jo! Fajni! Lerni ta madje jo, lerni ta paketojnë, ta ngjeshin, ta bëjnë gati. Ndigje, ndigje. Pastaj sulm. Ndigje. Po sigur. Po homë shano dhe nga e lafin. Sigur të vemi fshat që për dru. Er gjerman këj dhe nuk gjenjehet a shkollaj. E po ne për dru do vemi. Dofta dhe gjenjehet. Po ja edhe u gjenjehet. Po trasat me bukë dhe roba do ne i kontrollojnë, se për të bukra nuk ngjitemi në mal. Po roba t'i mbathim vetë. Si the ti pranvera? Po ja, mblidhemi gjithë gratë dhe vajzat. Veshim kush dy palë, kush tri palë triko e çorape. Gjermani nuk do na shikoj se ç'kemi në trup. Wow, a këtë nga plot, ore. U, shqipë të krasë plot. Igu, fluturoj kjo me pra... E pa jo, nuk do tjetër kjo. E pe. Nese. E pe. Pra... Po mjo, po si kur të ndodhi kjo që për shumë 4 milion turista botëror... Po? Nga bota. E këto vënde që në arrethojnë, këto vënde shu që janë kotë farë, në Gjemanija. Po? Ti mbushet mëndja të shkojnë në Lazarat dhe tjetojnë atje. Po. Kjo e pengon trektin e hashashit? Absolutisht jo. Që se të gjithë do thonë, pse e ke mjetë për përdyrim të brëndshëm, familjar. E rëndësishme është të mos dali jashtë. Po, ose që bëhet brënda... E bëm për supe, e pim lëngun, e grim salata, kështë një është të gjithë. Vërsul policia nuk lanë fshatarë të ndzirët e madje një tufë spinaq bërja sa shikoni politët jeshile. Jo, unë në pashillim nuk e shkëgova. Dejtë... E ke prasysh vicin që kanë ngrënë gjithë dimin barë të thatë. Sa shikon të jeshile. Edhe vërapit. Jo, për jo. Një tonë ashash është ka për dëri tani. Mashallah, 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 mashallah. Jo, në fshat. Ushtofshin, o zotë. Anash. Anash, në rëfinat e fshatit. Edhe këtu kam një bide, kam një informacion timi që shumë mund kapet një tonë. Për në fund fare... Qlën ato policët aty që... Që ngele në përthas për të shku në fesu... O, pasjara, hona për hikti, e marodha shqipimin u zonë, e një ka i kalup... Po ti sigur e rrë me një pako buke kaq, tani po delmi një pako kaq... Qa vete, vetëm duke ne, boba ki që policat, kur ikin ka puna, ikin me buke me vete. Mori buke me vete një. Vin me qeset palosur në gjepë, dani me qeset e bukes me vete. Gjile mori buke nga shpia. Nese. Sa të arrestuar kyse, shokuin? Arrestuar dhe... Nami zi. Duhet të jenë rëzik një 3-4? Pas kanë bërë gjëmën. Pas kanë bërë gjëmën. E shkatruan. Në qofë se nga rëzduar 4, e shkatruan. Qiko, po doj shteti e? Të zë me qere. Ure, që shkesh me të zë shteti me qere? E kap lepëri me qere shteti. Po. Pëse? Dhe këtë qeni lepëri i rjepur, i fari, i vrarë dhe... Ko është lepër e gjematarë? A ne ka me lepëri sot me qere për dëgjë? E pra të dashur miq natën e mirë me mua Gentian Zeneri dhe këtu Erdi në Shqipëri Goran Bregovic Thuj dhe jetë natën e mirë Lakunoc pra Lakunoc, do të akomi për sëri të hënën e të njëtë nërë Dere atëherë
Samiri ju uron. Ju uroj të gjithë një fundjavë të këndshme. Mos harroni të na telefononi. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Çathu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë-Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë. Bajza, kalofshë dhe një fundjavë të këndshme. Muzika.